Kompania Flexograph nga Gjilani nga viti në vit shton aktivitetin e vetë duke depërtuar gjithnjë më tepër si në tregun e vendit ashtu edhe në të jashtëm ku aktualisht eksporton afro 20% të shërbimeve dhe prodhimeve të veta. Dhe këtë kjo, kryesisht me forcat betanake, por edhe me mbështetje sporadike të profesive tona diplomatike. Flexografi po veç i bën 5 vite me prodhimtari, me premtim të materialeve, si që edhe kemi pas edhe në takime tjera që do më dhënë kemi një rritje, një shtrirje të mbrenqme dukon 60%, po njëkohësisht edhe një eksport të konsiderueshme ku kalon mbi 20% të eksportit, ku këtë vit prismi të rritet eksporti edhe më tepër. Po, pikrisht, kjo çështja është edhe ajo që duam të zbërthejmë eksportin, si depërtoni në trejet e jashtme? Deri tash, në eksport kemi depërtuar falë forcave tona, kryesisht me njerëzit e tonë, vizita në përpanajire të ndryshme, në pjesmarja në konferencat të ndryshme, ku në zhvillu në ekonomike, dhe kryesisht ka qenë një me forcët e tona ka qenë në shtridja apo rritja në vendet e regionit. Po tani, kërë flasim për kontributin që mund të jep, ose që jep diplomacia ekonomike e Kosovës, keni pas rastet të tila, kur keni gjetë për kraje, apo nuk keni gjetë për kraje? Këto në diplomacinë ekonomike, apo në ambasadet e tona, mund të them se është shumë pak. Unë mundem vetëm të i përmendin tri raste kërë kemi pasë në Dimesa. Në rastin e eksportin në Bulgari, ishte ambasadori Shpend Kalaba, ku në ka dhonë një ndimes shumë të madhe për kompaninë të cilën eksportojmë. Kemi rastin edhe në Zvicër, kur Ramadan Avdiu, ambasadori, edhe ai ka qenë shumë komunikativ apo kooperativ me neve. Edhe rasti fundit është që kemi një rast me shtetin e Hungarisë, ambasadoria jonë në Hungari, Luljeta, ku është shumë komunikative dhe kooperative për zgjidhjen e një problemi të cilë është me shtetin e, me një kompani hungareze. Po, unë mendoj se ambasadet e tona duhet të kenë atashi ekonomik. Kjo është një zbrasin shumë e madhe, po të kenë një atashi ekonomik apo një ekonomist në ambasadet tona, sigurisht se është njofësi mirë i çështjeve ekonomike në Republikën e Kosovës, po edhe është let apo ka mundësit matë mira për prezentimin e ekonomijës tonë në vendet ku ambasadet tona jonë prezente. Po, atëherë, mendoni se kishit mund të deportoni shumë ma tepër, shumë ma shumë në trejet e jashtme? Pa tjetër se po, kjo është, këto e bojnë gjitha shtetet e botës, e para pun që i botë kontaktuot atasheo apo ambasada ati në vendit, në moment që i kontaktuot se të kanë gjitha informacionet, po janë edhe arritja dheri të informacioni është shumë e letë në përmes ambasadës apo atasheut ekonomik, se sa unë të shkoj si person fizik, apo si një kompani nga Kosova, e shumë ma fështirë të arritësh deri të një informacion, kurse si që dim edhe të nasë, janë njerës diplomatik, do me dhonë i për gjitha informacionet për ta, dhe kishtë e me tjenë një ndimet shumë e madhe, unë i kësha sugjeru që ambasadet e tonë të kenë atashe ekonomik, na vizitojnë, ko paskua, disa prodhus të cilët eksportojnë, se kemi shumë prodhus, po disa prodhus të cilët janë duke eksportu në vendet e bashkimit evropiana, po edhe vendet tjera të ceftës, ti vizitojnë, ti shofin qëfar probleme kanë, me qka balafaqohon, si mund t'i ndimojnë, se sigurisht se dërisa ne zhvillohemi si shtetë të zhvillohen edhe do t'jenë ma të zhvillohme edhe ambasadet e tona. Unë e kujtoj edhe një rast kur klubi i prodhuzve e organizoj një turez me ambasadorët, u diskutun këto qështje, po prap mbeten nuk zhvillohen proceset me të tjeshme. Unë mendoj se duhet të ketë konferenca ma të shpeshta, mes ambasadorëve dhe prodhuzve kosovarë, shkëmbime informatave, takime ndryshme, po duhet miren hapa që atashe ekonomik të kenë. Kenë nga një ekonomist të mirë njofës të prodhimeve të vendit. E tek prodhusi i lëngjeve dhe i vajit ushqimor, Fluid, pothuaj se gjendje e njëjtë se takon mbështetjes për qasja në trejet e jashtme. Edhe atje vlerësojnë se nevojitet një përkrahje më e madhe e diplomacisë ekonomike. Eksportet që kemi dhe që jemi të e rritën, vetë
kemi deportu në për këto tredje, nuk kemi pas në një ndim deri tash nga dikush tjetër, po ato ndime janë të mirë se ardhura, gjithmonë, dhe duhet të lumtohen edhe ndimet tjera, ta marim për mes ambasadorëve të shteteve në rajon, shteteve në Europë ku djun. Këtë ras kemi pasur me shtetin e Bulgarijës, ku ambasadorë është Shpend Kalaba, Kosovës. Kemi pasur një ndim, kështu të thamë, nga ana ambasadorit për marveshje bilaterale mes Kosovës dhe anëmër e Bulgarijës, qka dhe veqimi të bënuhur me atë qëtet, qka ka qenën një ndim dhe është gjithmonë që jemi në kontakte me ambasadorin dhe vazhdojmë të jemi në ato përpjekje për rritje të ati tregut. Po, na kemi pasen edhe një takim me ambasadorët e Kosovës të shtrirë në vendet jashtë Kosovës, në rajon dhe pas me klubin e prodhuesve të Kosovës, shka dhe aty kemi cek dhe përmend dhe ka qenë një takim më dërëtet të fritëshëm, por nga i takim ende nuk është edhe nuk kanë arrit rezultatet konkrete. Se aty u cek gjitha të bëmësi, si nga ana jonë, si nga ana ambasadorve, për me mund që të rritët eksporti sa më tepër. Në përpjekje dhe kontakte dhe me ambasadorët qërës o diçka, po të them, po nuk është në një rezultat thom konkret që javlen të thuët për momentin, po nuk do të thosë se nuk do të qenë të rezultate, unë mendoj se ende ka ko dhe onështu përnu në drejtim, jemi thash në këto kontakte, jemi në përpjekjen, lëvizje, gjithmonë, për rritjen e eksportit, rritjen e prezencës në Evropë dhe vendet tjera, tash edhe nga vendet e Afrikës, e Azijës, e Kodion, kësisojt, kështu që... Mendoj që është domosdoshme, di përkraje prej ambasadorëve. Po, është domosdoshme edhe besoj se edhe ata e kanë marrë këtë punë si punë serioze, si punë që ka, mos thomë se ju takom, po jonë me angazhime që të indimojnë tregut Kosovës, të indimojnë bizneseve të Kosovës që të rritët eksportit, zhvillohet ekonomia e vendit. Në odën ekonomike të Kosovës janë të mendimit se ky segment i diplomacisë kosovare duhet të jetë më i pranishëm edhe më i angazhuar në mbështetje të depërtimit të bizneseve tona në të jetë jashme, por edhe në tërheqjen e investitorve dhe kapitalit të tyre. Është më së vërtetë që do thotë në një shtet ku agjenda politike dominon, është e pamundur të flitet për procese pozitive ekonomike, mbi të gjitha nuk ka hapësirë për diplomaci ekonomike. Duhet të kuptohet që vendet e rajonit dhe vendet më të zhvilluara, suksesin e arritur në sferën ekonomike nuk kishin mujt me imagjinu pa një diplomaci ekonomike mjaft të fuqishme, mjaft agresive, po mbi të gjitha profesionale. Dhe kjo që duke ndodhur me Kosovën është një gusht i rënd procese ekonomike në veçanti sa përket promovimit të vlera të prodhimeve made in Kosova, promovimit të vlera të shërbimeve nga Kosova, sepse çdo gjë është e politizuar, nuk mund të ketë vlerë diplomacia ekonomike e Kosovës në qovë se personeli i autorizuar ose i dërguar në për ambasada nuk ka bazë profesionale, nuk ka kulturë komunikimi dhe është atje vetëm për hirë të meritokracisë politike dhe partijake. Dhe në këtë drejtim është utopike të mendohet se Kosova do të ketë vërtet sukses në deportimin në tregje të reja. Ju e dini fare mirë që diplomacia ekonomike ndosha e ka rëndësine vetë shumë të lartë se diplomacia politike, pra duhet kemi një ndarje me diplomacisë politike dhe diplomacisë ekonomike dhe për vendet me cilat nuk kemi probleme politike, që ka mbetet prioritet tjetër përveç diplomacisë ekonomike. Dhe në këtë drejtim, do thotë,
duhet të ketë një partneritet dhe një komunikim të mirëfillt mes ambasadave dhe asociacionit biznesit që e prezentojnë komitetin e biznesit vendor dhe thënë të rrëqë si odë ekonomike, po thuj se jemi të izoluar sa për ketë këmbimit të informacioneve dhe e tëra kjo e dëshmon që ne shumë atë e përflasim për diplomacie ekonomike, se sa që kemi diplomacie ekonomike, shumë atë e përshpenzojmë një diplomacie ekonomike, se sa që diplomacia ekonomike është në funksion të zhvillimit ekonomik, në funksion të promovimit të vlerave ekonomike të Kosovës, në funksion të ndërkombëtarizimit të ekonomisë kosovare dhe në veçanti në funksion të përmirësimit të imazhit të Kosovës. Në përditshmërinë time në Odën e Ekonomisë të Kosovës, pothuajse çdo ditë kam ambasador ose zyrtar ekonomik të ambasadës të akredituara në Kosovë, të cilët janë të interesuar për projektet, të cilët janë të interesuar për indikator ekonomik, për dhëna të ndryshme, cilat dhëna barten tek kompanitë e shteteve që ata i përfaqësojnë, me vetëm qëllim që kompani ta pregaditë një strategji, si të jenë aktiv në tregun e Kosovës me performancën e tyre ose me aktivitetet e tyre, dhe në këtë drejtim vërtet Oda Ekonomike në raport me diplomacinë ekonomike të Kosovës është larg realitetit. Duhet të dallohet që ndosha ka hapa pozitiv në disa ambasada që janë në Gjermani me ambasadorin Gjakaliu, kemi pas një bashkëpunim fenomenal, me Turqin, me Zotin Spahiu, po ashtu, mi po nuk janë vetëm dy apo tri ambasada që përfaqësojnë Kosovën. Kosova ka shumë atë për ambasada, ka nevoj shumë atë për diplomaci ekonomike, dhe mos harroni, ata njerëz dhe ato ambasada paguen nga taksa pagusit e Kosovës dhe nga qytetarët e Kosovës, prandaj besoj që është koha kur duhet për ekonominë kosovare të bëjnë më tepër dhe jo të jenë atje vetëm turist për të shjuar bukuritë e vende europiane apo atje ku janë të orientuar dhe të vendosur për punë dhe performancë. Këtu nuk është vetëm çështja e depërtimit në tregjet e jashtme, sa edhe aktualizimi në kohët të fundit edhe të tërheqjes së investitorëve strategjik, sepse do të japim informacione se çka ju ofron Kosova. Po, e keni prekë një temë mjaft interesante. Unë në përditshmërinë e time, sekretari i Odës Ekonomike, nuk e maj men një herë që një ambasadë ka ndiku, ose do thotë diplomacia ekonomike në kadrë të ambasadave tona që tërhjek ose të cjellë, do thotë, bizneset të ndryshme. Shumë atë për këto forume ekonomike dhe takimet qoftë G2B ose B2B organizohen mes Oda Ekonomike në mbështetje nga Ministria e Punëve të Jashtme këtu në Kosovë, dhe në këtë drejtim besoj që është koha kur duhet për Kosovë të bëhet më tepër. Në Departamentin e Diplomacisë Ekonomike të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Kosovës, vlerësojnë se me kapacitetet aktuale janë duke u dhënë mbështetje bizneseve. Atje thonë se janë në hartim e sipër të strategjisë për një mbështetje më të fuqishme, më sistematike të komunitetit të biznesit për qasjen në tregjet e jashtme, por edhe në tërheqjen e investitorëve të huaj. Zëllure, në gjatë përgatitjes së këtij emisioni bisedova me disa nga bizneset të cilat pjesërisht ishim të kënaqur me përkrahjen që jep diplomacia ekonomike apo përfaqësitona diplomatike për bizneset. Si ta ngrisim këtë nivel të përkrahjes? Po. Edhe unë jam pjesërisht i kënaqur me performancën që i kemi. Natyrisht ndërlidhet me ato që kam përmend edhe më herët. Natyrisht që për diplomacinë ekonomike vitin 2017 kemi bërë edhe një urdhres sa i përket detyrave kuantitative dhe cilësore të diplomatëve, duke përfshirë edhe paraqitjen në komunikim me partnerët potencial, duke përfshirë edhe numrin e komunikimeve që duhet të kenë në një formë edhe përmes komunikimit të aftësojnë të njohin edhe më shumë rrethanat edhe industrinë edhe të shteteve të zhvilluar. Ashtu që kapacitetet nga aspekti i performancës diplomatike është rritur në krahasim me periudhën e kaluar, por duhet të punohet edhe më shumë. Për me punu ma shumë janë shumë gjërat që duhet të përmirësohen. Në rend të parë duhet të kemi një disiplinë në veprim. Disiplina në veprim mund të bëhet përmes një strategjisë për diplomaci ekonomike. Ma herët kemi pas një dokument që në një formë shërby si dokument, që shërby si strategji, por në fakt në përbajtje nuk ka qenë strategji.
Si vjetë në planin e qeverisë, kemi hartimin e strategjisë, jemi në formën të si grupit punus, para prakisht kemi filluar të mbledhim materiale, ndërkohë kemi bërë analiza periodike që mund të shërben si pjesë e raportit, ndërkohë kemi bërë, sidomos për prodhuesit, kemi bërë një plan të veprimit se çka duhet bëjmë rreth certifikatave. Natyrisht është puna e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, por natyrisht to janë gjëra që ndërlidhen me marrëdhëniet tona me jashtë, ashtu që neve kemi identifikuar ku duhet të reagojmë. Për shembull, ka pas raste kur nga OVI rridhur me vleshmërinë e certifikateve të AU-it, kemi shpërndarë në krejt pikat ku kemi misionet, por ashtu edhe në ato pikat ku jemi të akredituar, në që nuk jemi rezident, njoftimi për vleshmërinë e certifikateve të tyre. Aty ku i kemi pengesat, neve përmes marrëdhënieve me shtetet tjera, përmes marrëdhënieve bilaterale, po mundohemi me arsyetu veprimin tonë. Po ju tregoj edhe një shembull tjetër rreth eksportit e metaleve të klasifikuar. Kemi propozuar Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Arsimor, me qenë se Kosova nuk është pjesa e komentës së Bazelit, me disa shtete ku i kemi më shumë interes, që në një formë edhe sigurohet edhe eksporti i materialeve të më pak të rrezikshme, përveç atyre që janë të rrezikshme, në një formë edhe të sigurojmë mundësi grumbullusve dhe klasifikusve të metaleve, që ka një potencial vjetor afër 50 milion euro, por në anën tjetër të aftësojmë edhe vetëm. Përmes bilateraleve, neve do të përgatisim vetëm në një ditë ku të bëjmë pjesë këtyre komentave, të aftësojmë vetën ashtu që edhe nga kjo aspekti të në ndihmon institucionëve të Republikës Kosovës. Ko pak skohe edhe përmes misioneve diplomatike, por edhe këtu direkt nga biznese ose përmes institucionëve të era, në raport me jashtë janë çështjet e ndryshme nga njëre, janë kontestet, nga njëre janë dëshirat për krijimin e raporteve të reja, edhe në shpërndarjen e informacionit edhe në një formë krimin e partneriteteve lehtësën punën e protësve të Kosovës. Po, që qëndrojmë me stafin aktual në përfajsit diplomatike, kemi në mesin e tyre edhe njohës të mirë të ekonomisë të cilë mundën të japin kontribut? Pytjem shumë mirë, kështu qëndrëm puna. Në diplomaci, diplomatët duhet të aftësohen për diplomaci. Diplomaci është multidisciplinare. Por një kosi shteti aty ku e vren interesin, një kosi ka qenë edhe rekomandin që kam tërkuar edhe ma herët, shteti, sidomos në do pika ku e kemi ma shumë interes, duhet të emron personat direkt nga Ministria e Tregtisë, në fakt përmes Agjencisë së Investimeve, personat që duhet të meren ekskluzivisht veç me investime dhe me marrëdhënie tregtare. Për këtë e kemi potencial me disa shtete ku i kemi ma shumë interes edhe nga aspekti të rrjeshjes e investimeve, por edhe si tregje që të plasojmë ato që prodhëm ne. Natyrisht duhet edhe një volnet më të lartë dhe të vendoset për të diçka të tillë. Si që edhe në ish Jugoslavi edhe përmes odave ish Jugoslavi ka qenë përfacit edhe Kosova ka qenë në pjesë e shtetit që është shpërbë. Por, fatkesisht, neve edhe atë konceptin që kemi pasë në dirin fund të viteve të edhe ta nuk kemi bartë përshka këtë proceseve historike shumë të hidhur për Kosova. Ashtu që nga tanë me ato potencialet që e kemi si Kosovë, po ndërtojmë, natyrisht me konceptet bashkohore, po mundohemi të ndërtojmë diçka që do të jetë në favor të zhvillimit ekonomik, që ky komponent i krejt këtyne hallkave nuk e siguron gjithçka pa rregullimin e çështjeve tjera, duke përfshirë edhe nga aspekti i përshpejtimit të proceseve, kontesteve në drejtësi. Krejt këto gjërat në një formë ndikojnë edhe performancën e diplomacisë ekonomike, por nga aspekti i përfacimit jashtë vendit me ato kapacitete që i kemi aktualisht, natyrisht përmes trajnimeve, ma herët kemi pas disa trajnime, po do të organizojmë edhe si vjetë një trajnim, po mundohemi që diplomatë që janë multidisciplinar, rreth aspektit të diplomacisë ekonomike, ato nevojat kryesore që e ka Kosova dhe çështjet kryesore që e kemi të perceptojnë më mirë, ashtu që të na përpasojnë që sa më mirë që është e mundur. Po, si që nërë qështja me, të themi, furnizimin e përvajsive diplomatike me informacione
nga ato të gjitha lëvizjet që ndodhin në sferën e ekonomisë, qoftë në aspektin e ligjeve infrastrukturës ligjore, ndryshimeve në politikat fiskale e kështu me radhë, që të kenë informacion të mjaftueshme për të përcjellë më tutje palëve të interesuar. Po. Për shembull, për pakun fiskale që kemi pas, 2.0, me njëre kemi përcjellë, ata natyrisht kanë përcjellë edhe odave, aktorëve tjera që janë në shtetin pranus. Ndërkohë, për shembull, ligjë për investime strategjike, kemi bërë një analizë, kemi kërkuar që të njofton krejt aktert që ekziston një mundësi të tilë në Kosovë. Ashtu që neve shfryzojmë krejt për këtë kanale, sa i përket shkëmbimin e informacioneve në fushat të saktuar, varet nga ministra e linjes, cila fusha, për shembull për minierat, për varet nga fusha, neve komunikojmë me ministrit tjera. Ashtu që i kemi një komunikim të mirë në rend të parë me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, me Kiesën, me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, me Ministrinë e Bujqësisë Sportarisë dhe Zhvillimit Rural, natyrisht edhe me ministrit tjera, por natyrisht nga aspekti koordinimit, por ashtu edhe nga aspekti besueshmërisë të dhënave, duhet të punojmë edhe më shumë. Kemi aty domangësit, por duhet të punojmë edhe më shumë që të avancohet më shumë, se sot janë edhe programet që lehtësojnë edhe mbledhjen e krejtë të tyre dhënave të komunikimit, ashtu që besojmë që në të ardhmen do të kemi shumë të qartë në raport me tjerët se kur ofroni shifra, në rend të parë që shojnë besueshmërinë, se sot identifikimi i besueshmërisë është shumë e lehtë përmes internetit, ashtu që në paraqitjet tona duhet të jemi nga ky aspekt pak më të kujdesshëm. Po a na vijnë informacione nga shtetet pranuese për segmentet për cilat ata shfaqin interesim, që të mundë pastaj ato të dispersohen? Po, natyrisht shfaqja e interesit është diçka, por zakonisht shfaqja e interesit ka të bëjë me potencialet që ofron shteti Kosovës. Se ata para prakisht e analizojnë, ulumtojnë mundësit, ku është për shembull minierat, ku është energetika, ku është për shembull përbujtësi. Kemi pas biznesmena që kanë ardhur vetë për përbujtësi. Natyrisht shishojnë dhe hulumtojnë, pastaj ato në një formë kërkojnë informacione shtesë nga institucionet Kosovës dhe kohë pas kohë edhe organizojnë vizita studimore në Kosovë. Dhe në këtë formë shprehin interesimin, por edhe në ofrimin e shërbimeve që na leteson që të kemi edhe një mundësi shtesë të eksportojnë shërbimet. Edhe aty ka një interesin për shkak të popullsisë së re dhe Kosova nga ky aspekt duhet të fokusohet më shumë edhe në shërbime. Është një mundësi se popullatën e kemi të re që e kanë aftësitë rreth IT-së, rreth shërbimeve që kanë të bëjnë po informatikës online, duke përfshirë kontabilitetin dhe tjetër. Dhe në fund, si përfundim, mund të themi që bëhen përpjekje maksimale me potencialin aktual. Po, duhet të punohet edhe shumë, por duhet të jemi optimist. Në rend të parë, neve jemi njerëz të aktert në brenda Kosovës, me angazhimin e secilit akter brenda vendit, do të përmirësohet gjendja. Prapë me këtë aty me futbolin, deri në antarësi në UEFA, FIFA, kemi qenë më vështirë, por në tre ndeshjet fundit kemi fituar. Ashtu që edhe ekonomia është në këtë formë, natyrisht që i kemi edhe dopsi tjera në rreth koordinimit nga aspekti punëve operacionale, por krejt këto fakte duhet të marim parasysh, ashtu që Kosova në të armën do të ndryshohet edhe do të vjenë në pikë që sot ndoshta i kemi edhe vështirë të imagjinojmë. Në vend të përfundimit, mund të themi se diplomacia ekonomike ka të bëjë me promovimin e interesit ekonomik kombëtar të Republikës së Kosovës në arenën ndërkombëtare, sensibilizimin dhe tërheqjen e investimeve të huaja në sinergji me strategjinë ekonomike dhe me programin e zhvillimit të qeverisë së Republikës së Kosovës. Janë të shumta përshkrimet e angazhimit të kësaj diplomacie, por ato, pra, si që thamë, mund të përmbledhen kryesisht në angazhimin për përkrahje sa më të plotë të komunitetit të biznesit në tregjet e jashtme, si dhe në tërheqjen e investitorëve të jashtëm. Është punë shumë komplekse, e shtrirë në shumë segmente, por që është e domosdoshme dhe e pazavendësueshme.